fillimin e stinës së verës dhe rritjen e temperaturave në fëmijët e moshës së qerdhes edhe të kopshteve, rritjen problematikat, por aktualisht kemi pasur disa raste sporadike në dy kopshte të bashkisë Gjirokastër dhe dy raste në qerdhen e fëmijëve. Unë desha të bëj një apel të gjithë prindërve, të jenë të kujdesshëm në këto momente, pasi dihet që problematikat e fëmijëve nga temperaturat e larta mund të ngatrohen. Të jenë të kujdesshëm dhe që në momentin e parë që ata vërejnë në ndryshime në shëndetin e fëmijës të drejtohen mjekut të familjes. Ne i kemi lajmëruar të gjithë prindrit që të jenë të kujdesshëm për këtë gjë. Ju bëj thirrje, nëse i vërejnë këto shenja të mos i sjellin fëmijët në kopshte, pasi e dim që sëmundja e lisë dhëmbëve është sëmundje ngjitëse. Të paktën të shmangim një përhapje në pjesë masive të fëmijëve. Për fat të mirë, ata fëmijë që janë aktualisht të sëmurë, po ndiqen në shtëpi, janë në kushte të mira shëndetësore. Drejtoria e Arsimit ka marrë gjitha masat në këtë kuadër të kësaj emergjence, mund të themi, me dezinfektimin e ambienteve të kopshteve edhe të qerthes. Varicela është një sëmundje ngjitëse që prek kryesisht moshat e vogla, pra moshat pediatrike. Përgjithsisht shfaqet në periudhën e dimrit dhe në periudhën dhe në stinën e dimrit dhe në stinën e pranverës. Më tepër tham prek moshat e vogla, kryesisht ata të moshës 1 deri në 10 vjeç, por mund të preki edhe moshat më të rritura, të cilët nuk e kanë kaluar varicelën. Shenjat e para janë temperatura, një dhimbje koke, debulesë, ndonjë shoqëri dhe me dhimbje barku, dhe mbas 2-3 ditëve, që mund të ngatrohet edhe me katare, do me thënë me virozat e tjera stinore, mbas 2-3 ditëve fillojnë të shfaqen ato që janë karakteristika për varicelën apo për linë, janë ato pikat e kuqe, të cilat më mbrapa mbushen me ujë, bën pustula dhe pastaj kalojnë, formojnë ato që quhet kore ose krust. Nisën dhe nga numri i vizitave në të gjitha ambulancat, janë vënë re raste sporadike të varicelës, të cilat janë izoluar, kanë qenë forma të lehta, janë izoluar, janë trajtuar dhe kanë kaluar pa probleme. Kjo është një sëmundje që haset më tepër në ambientet kolektive, sepse nga që është shumë gjitse, takohet më tepër në ambientet e qerdheve, të kopshteve. Një porosie veçantë është mbajtja e një higjiene të rregullt, kryesisht në këto ambientet kolektive që thamë, sepse aty është edhe mundësia më e madhe për përhapjen e kësaj sëmundje.